Tá, lá vai a minha fundo e tô... Os drua në një fortunë me meshë anë mba në globit, nuk që ditë asë këndë, është një regjim i kalbur dhe i korruptuar në palcë, të gjithë i kam parë dhe i dinë se si administrata e bashkive të drejtuara nga Rilindja dhe administrata shtetërore, sidomos e qarqeve të jugut dhe të juglindjes së vendit, zhvilloi një ekskursion në Athinë dhe është një rast të qartë i shpërdorimit të pozitës kryeministrit për qëllime partijake dhe tërësisht abuzive, duke shkullur gjithë administratën atje. Natyrisht ishte pamundur që të kaloj koha pa këngëtarët dhe këngëtarët e njohura atje, dhe fundit ky ishte ndoshta vetëm element pozitiv për ata pak shqiptarë që kanë shkuar me dëshirën e tyre në atë Tallava.